Po, këshilla ime është kështu, ose me gjetë gjuhën e përbashkët, ose mu përshëndet si njerëz dhe me gjetë një tjetër. Tradhtien mirë është me eliminu në mes njerëzve, se ajo nuk shkon gjatë, po nëse s'pëlqen, thuja. Prandaj një dialog, një marrëveshje, një ndihmë dikujt, qoftë psikologu, qoftë tyne, për mi respektu rregullat e jetës, është e nevojshme. Është e nevojshme, obligueshme pas çdo çiftit, mirë për shumë çiftave po. Po shkon një kohë bukur e gjatë derisa na pa adaptohemi me të drejtat e barabarta në mes femnës edhe mashkullit. Kurse ne mashqit kërkojmë shumë ma shumë me ba femnët për neve, se sa na për to. Prandaj një dialog, një marrëveshje, një ndihmë dikujt, qoftë psikologu, qoftë tyne, për mi respektu rregullat e jetës, është e nevojshme. Se jemi dëshmitar përditshme të ndodhive që las, s'po na i kona kërkush, po në ndërmarrë është kanë, jem kanë ndërmarrën pak edhe shteti, edhe na vetë. Po faktori i këtyre ndodhive besoj që është mos pregaditja mendore e njerëzve me përballu këtë kohë. Për shkak që ne jemi hy në një kohë mas të gjithëve tjerëve në Evropë, por shumë ma ngadalë po i akceptojmë ato miret, ndryshimet, miret e jetës që i ofron. Po, këshilla ime është kështu, ose me gjetë gjuhën e përbashkët, ose mu përshëndet si njerëz dhe me gjetë një tjetër. Tradhtien mirë është me eliminu në mes njerëzve, se ajo nuk shkon gjatë, po nëse s'pëlqen, thuja, mësyja ka po mendon, edhe nga babsh, përmirësohesh dikur kur të plakësh, po duhet me ditë kimetin njerëz në fillim, njëri tjetër se pa u mundu me kuptu me shpirt njëri tjetrin nuk vjen mirë kuptimi.